e di që s'mundet me armën të aku, se është i varfën, jeton një fshat, kurse në qytet, por i kom thonë që s'më pengon, si marrë lakmi as pasuris as qytet, jetoj edhe në kolli beshtje me të. Për shëndetje, jeni faqe te për e mirë. Kur po kom nevoj për shprejem këto, ju lusë ta postoni me njëherë nëse kom mundësi e kom nevoj për këshila, se s'ndihë mirë. Unë që po shkrua jam një vajzë 24 vjeqe. Kam shkrujt edhe maherët këto, kom tërgu që kom qeni lidhën me një djallë familjarisht për i mdo. Isha shumë e stresuar, e në gjendje shumë të keqe. Kalova situata shumë të shtira. Por falenderoj Zotin, unë juftova me një djallë për mes Instagramit, edhe më dihmoj të kaloj atë kodë vështirë. Filuam të flisnim si shokë, por u dashurua me ko. Bisedonim non-stop dhe i norët e vona. Një ditë mos më mshkrujt më doke bota bosh, por më taku s'ke mujt as njëherë pas jetojmë shumë largë. Më thosht e qfar fati, të ishim afër ndryshe ishim taku. E i thoja përse zvjen, më bënd të skam të hola njëherë kur të bëj dovi. Tash okej. E kaluan disa muaj as gjës ndryshoj. Unë u bezdisa shumë e vendosa ta provokoj. Pash kom më mësit, doj më mfeju. E ndryshon të temën. Pash unë ty du, smuj më feju me tjetër kon, mos më ndryshon temën. Pa unë smuj me ton njerë kur gjo, edhe një vetë. Në mars 2020 më i me vendosë diçka në ashtë ase tash ju. Tash mos është ndoj kush në mes, po të ishte ashtus do të kisha shkrujt as pak me ty. Ta nëse bjen dhe akor ti feju me djallin që ta kanë gjithë familja, as kush të ndalon. E shumë u lëndova, sa që filova të shoj me të madhe. Jastë ku në lojta me lot, shumë u lëndova. Nuk po disha me bua atë vazhdoja, po të vetëm të humbi ku, si me ndoni jo. Pres ndonjë këshill, e di që s'mundet me armën taku, se është i varfën, jeton në një fshat, kurse në qytet. Por i kom thonë që s'më pengon, si marr lakmi as pasuris as qytetit, jetoj edhe në kolli beshtje me të. Por përse, pse s'mundet me vendos edhe një vetë, cila është arsyja? Është djallë 27 vjet, unë 24, vitët po ikin, e s'du me humbi ku. Ju lutëm do një këshil, sepse kom fillu me ronë depresion e jëmë shumë keqë, s'pë di qa me bo me të, shumë e dua, e kur zbisedoj me të mdo këtë bota bosh. S'po kom e kon me u shpre, ndi jëmë shumë keqë, s'pë di a ja vrenë me pritë, cili është qëllimi ti spedi. Spedia kom ujtë me spjegu bashmirën, e ndoshta edhe kom haru me cek najsen, por me dëvërtet nuk jëmë mirë as pak. Një herë kalova këtë vështirësi, e përsëri u lëndova, pse më ndodhe njëta. Ti për efort isha kon, kom përballu situata shumë trona. Falënderit gjithëve.